Mushkëria është një organ I cili dëmtohet tërësisht nga mënyra se si ne I qasemi ajrit që fusim brenda organizmit tonë. Në këtë mënyrë, tubat në cilët kalon ajri përfshirë këtu edhe pjesët e duhanit, sepse çdo gjë që ne thithim nëpërmjet organeve thithëse gojës dhe hundës, arrin që të përfundojë në mushkëri, shpesh herë të pafiltruara. Vetvetiu organi I mushkërisë ka qime të vogla, të cilët pastrojnë rrugët e ajrit dhe nuk lejojnë sekrecionet të grumbullohen në këto tuba të vegjël. Tubat në cilët kalon ajri dhe që përfshin gjithë organin e mushkërisë shkojnë deri në mushkëri dhe bëhen pjesë e sistemit të frymëthithjes dhe frymëzjerjes, janë tuba të cilët kanë si përbërës të tyre disa qime të vogla thithëse, të cilat jo vetëm pastrojnë të gjithë ajrin që futet brenda organizmit tonë, e filtrojnë atë, por përveç të tjerave arrin të realizojnë një lloj mekanizmi mbrojtës që ajri që futet brenda nesh të jetë jo vetëm më I pastër edhe më I filtruar, por të mos grumbulloj ose të mos lërë mbetje të caktuara. Duhanpirja, sidomos duhanpirja afatgjat, shkakton shkatërim total të këtyre qimeve dhe shkatërim total të këtij mekanizmi mbrojtës të mushkërisë. Çka do të thotë që vetë mushkëria nuk arrin më që të filtroj ajrin të cilin ne fusim me anë të frymëthithjes dhe frymëzjerjes, por nga ana tjetër shkakton edhe një mungesë totale të këtyre qimeve thithëse të cilat janë aq të rëndësishme sa nuk bëjnë vetëm filtrimin e ajrit me cigare kur ne pim, por dhe filtrimin e ajrit zakonshëm. Kjo bën që këto tuba të vegjël të fillojnë të ndryshojnë formë, të fillojnë të ndryshojnë sipërfaqen e tyre dhe me ndryshimin e sipërfaqeve janë probleme dhe pasoja afatgjata që vijnë nga pacientë që ne shohim nga një duhanpirje afatgjat, cilët grumbullojnë të gjithë problematikën e ajrit që ne thithim dhe në ditët zakonshme ose në ditët që ne nuk pim cigare ose pim më pak cigare, të grumbullohen brenda në mushkëri pa arritur të ndodhë ky mekanizëm filtrues, të cilët këto tuba të vegjël e bëjnë. Nga ana tjetër, duhanpirja afatgjat shkakton probleme të mëdha në mushkëri, por jo vetëm. Shkakton probleme të mëdha gjithashtu edhe në organet e tjera kryesore. Thën kjo për arsye sepse pjesëzat që përbëjnë duhanin janë pjesëza shumë aktive dhe në momentin që futen në organizmin ton, ato shkaktojnë probleme jo vetëm në tubat e mushkërisë, pra tubat që lidhin sistemin e frymëthithjes dhe frymëzjerjes, por në të gjitha aspektet e tjera. Mos harrojmë që oksigjeni që ne thithim, pra ajri që ne fusim në organizëm, shërben për shumë organe të tjera për të mbijetuar. Zemra, truri, organet e tjera të cilët pa oksigjen nuk arrin dot të jetojnë. Dhe në rast se ne ulim sasinë e oksigjenit, sepse arrim të fusim ajër brenda organizmit non të pafiltruar, këto probleme janë probleme madhore dhe sjellin shkallë problematika të cilat bëhen jo vetëm një problem I madh për pacientin, por edhe një problem I madh për shoqërinë. Ajri që ne thithim fatkeqësisht nuk e zgjedhim dot, sidomos në qytetet e mëdha urbane, nuk duhet harrojmë që ndotja është një faktor themelor I cili ndikon rëndësinë e ajrit që ne thithim ose cilësinë e ajrit që ne thithim në aspektin afatgjat, që do thotë që ne çdo ditë jemi të detyruar të kalojmë në qytete, të kryejmë aktivitetet tona në sisteme urbane dhe të thithim një ajër të ndotur. Me urbanizimin që ka ndodhur sidomos këto vitet e fundit, jo vetëm në Shqipëri, por në të gjithë botën, kemi arritur në momentin që ndotja është në ato nivele në të cilat mushkëria vetë nuk arrin dot ta përballojë. Imagjino një mushkëri e cila është e lodhur, një mushkëri e cila tubat e të cilës nuk janë më aq aktive për të pastruar këtë ajër. Imagjino një mushkëri e cila është ndotur nga ajri dhe pjesëzat e duhanit që janë aty brenda. Kjo është një situatë alarmante dhe këto alarme janë ngritur dhe nga Organizata Botërore e Shëndetësisë për arsyen e së pari të ajrit të ndotur që ne thithim, të cilët nuk mundemi ose kemi shumë pak mundësi për ta kanalizuar në zgjidhje, kështu që jemi të detyruar, kemi obligacion personal dhe qytetar që të arrijmë që pjesëzat që ne mund të bëjmë për të përmirësuar frymëthithjen dhe frymëzjerjen dhe për të përmirësuar cilësinë e oksigjenit që futet brenda në organizmin ton, duke mos e menduar mushkërinë si fundin, por fillimin e një procesi të madh të pastrimit dhe oksigjenimit të gjitha organeve të tjera kryesore, është një detyrë shumë e rëndësishme dhe fatkeqësisht është një detyrë që ne e neglizhojmë dhe shumë pacientë e neglizhojnë duke mos e menduar në aspektin afatgjat,
por duke menduar gjithmonë që edhe sot, edhe nesër, dhe kjo gjë do kaloj dhe nuk do jetë ajo, nuk do jetë dëmi aq i madh. Fatkeqësisht nga shumë pacientë dëgjohen shumë shpesh thënie të ndryshme, mitike, të cilat thonë që edhe ai që nuk pinte cigare kishte kancer ose tumore në mushkëri. Jo gjithmonë këto janë të lidhura me njëra tjetrën. Sigurisht që në momentin një mushkëri është e lodhur, probabiliteti që aty të ndodhin ndryshime të tjera që janë me pasoja pak më të rënda është më e madhe. Por kjo nuk do thotë që ne duhet të lëmë bastore dhe të krijojmë varësira të tilla së pari dhe së dyti dëme të parikthyer ose me vështirësi ekstreme të rikthyeshme, dhe kur them të rikthyeshme them në aspektin e organit si organ, i cili dëmtohet në mënyrë pothuajse definitive.